100 vjet pavarësi, Tirana dhe Prishtina do të festojnë së bashku, jo vetëm shqiptarët kudo që ndodhen. Ka qenë ky qëllimi për të kumtuar një mesazh të tillë edhe i vizitës së Ministrit të Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve zotit ALDO BUMCI në Prishtinë për diskutuar në lidhje me këtë çështje. Për objektivat e rëndësishme të ministrisë, kaq emër të gjatë sa janë mbartë në vetvete tregojnë që ka natyrisht edhe ngarkesë më të madhe, turizmi, kultura, rinia, sporti, por përfitojnë nga rasti edhe në cilësinë e deputetit të Partisë Demokratike, zotin ALDO BUMCI, të trajtojmë dhe temat politike sonte. Mirë se erdhët. Zotë BUMCI sapo kthyer nga Prishtina një iniciativë për t'i dhënë një dimension barkomtar natyrisht 100 vjetorit pavarësisë. Cili është qëllimi konkret i kësaj nisme? Po 100 vjetori është një fest e gjithë shqiptarëve, jo vetëm atyre që jetojnë në Shqipërinë që u bë e pavarur. Kosova në mënyrë të veçantë ka shkruar një nga kapitujt më të lavdishëm për pavarësinë në Shqipërisë. Mjafton të përmendim kryengritjet e fuqishme të viteve 1910-12 që i hapën rrugë pavarësisë. Pastaj kemi ngjarje të rëndësishme siç është lidha shqiptare e Prizrenit, ku mbas shumë shekush që nga koha e Skënderbeut për herë të parë shqiptarët dalin me një vetdije politike, organizohen politikisht për të mbrojtur hapësirat e tyre, territorit e tyre kombëtare. Pra krahas Tiranës, Prishtina, krahas Vlorës, Tetovës, Prishtina është një nga qytetet e rëndësishme ku do zhvillohen këto aktivitete, patjetër Prizreni dhe më gjerë në gjithë Kosovën. Qëllimi i vizitës ishte të bashkërendonim pikërisht këto aktivitete, të kujtonim ngjarjet më të rëndësishme, personalitetet, më pas edhe atmosfera jehone që duhet krijojë kjo ngjarje duhet ndihet kudo, siç duhet ndihet në çdo qytet të Shqipërisë, ashtu duhet ndihet edhe në Kosovë. Aktivitetet do zhvillohen një kohë shumë, do të ketë pjesëmarrje edhe të figurave të rëndësishme shqiptare në Kosovë dhe viceversa, do të realizohen së bashku me fonde të përbashkëta, kush do të mbështesë dhe çfarë në këtë rast? Shumë saktë. Për shembull, aktivitetet kanë nisur në një farë mënyrë, ishte një aktivitet i organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë, ku u ftuan përfaqësues, pra deputet të gjithë hapësirës shqiptare nga Kosova, Maqedonia, Mali i Zi, erdhën në Kuvendin e Shqipërisë, mbajtën një fjalë, ishte shumë emocionuese. Në një farë mënyrë të gjithë shqiptarët përfaqësoheshin nëpërmjet të zgjedhjeve të tyre. Një aktivitet dinjitos, pra aktivitete ku marrin pjesë personalitete, por në shumë aktivitete nuk bëhet fjalë thjesht për marrje pjesë personalitetesh, por edhe për kontribut për aktivitetin vetvete, për shumë ekspozita që do organizohen për 100 vjetorin. Ekspozita për flamurin, etnografike, janë ekspozita të cilat do kemë prurje edhe nga Kosova, sepse atje ka dokumenta, ka dhëna pra është pjesë e qëndësishme, jo thjesht ceremoniale, por pjesë e qëndësishme e kremtimeve, ngjarjet, vendi ku ka ndodhur ngjarjet, siç është lidhja e Prizrenit, kryengritjet e mëdha. Pra të gjitha këto patjetër do ketë edhe ndarje edhe mbështetje të përbashkët të aktiviteteve, patjetër. Fondet do të jenë në këtë rast? Qeveria shqiptare ka parashikuar fondet përveç buxhetit përvitshëm që merr Ministria e Kulturës apo ministritë e tjera, do ka edhe një buxhet shtesë për kremtimin në mënyrë dinjitoze të 100 vjetorit. Më ka bërë përshtypje një deklaratë e juaj, zoti BUMCI, një deklaratë e cila e lexuar kështu në të shpejtë, tregon një deklaratë politikisht korrekt të ministrit, pra 2 shtete, një komb, pavarësisht se jemi në 2 shtete, tek e fundit kemi realizuar një ëndër të mëdhetësisë edhe të Kosovës në këtë rast, por edhe për mënyrën e festimeve, edhe për mënyrën se si është bërë deklarata, pak a shumë sikur keni hyrë në ujërat e atij diskutimi të rëndësishëm të kohë për një bashkim shpirtëror, identitar midis Shqipërisë dhe Kosovës. Do të shërbejë ky 100 vjetor dhe në këtë suaz? Kjo ishte pjesë e një përgjigje ndaj një pyetje që ngriti shqetësimin për zëra në Kosovë që mbështesin apo dëshirojnë të krijojnë një identitet kosovar. Në këtë prizëm ishte përgjigje që ne me të gjithë shqiptar, krijimi i 2 shteteve është një produkt historik, i cili është realitet, ne e njohim dhe e pranojmë, por ne jemi një komb. Kombi është një njësi, një hapësirë e tërë, nëse mund ta shprehim me një shpirt, siç ka individi një shpirt, edhe ky komb ka një shpirt. Gjua që është elementi më domethënës i identitetit tonë kombëtar, nuk ka element tjetër më të rëndësishëm për ne. Mundet jo për gjitha kombet është gjua, se anglezët, skocezët, irlandezët flasin të njëjtën gjuhë, por janë kombe të ndryshme. Serbët, bosnjakët, malazezët, kroatët flasin të njëjtën gjuhë, por janë kombe të tjera. Ne kemi gjuhën si element
thelbësor të identitetit tonë, një gjuhë shumë e lashtë në rrënjët e gjuhëve indo-europiane dhe kjo është, pra nuk mundet ne të zhvillojmë identitete të dyta, artificiale. Pra, krijimi dy shteteve nuk do të thotë që do krijojnë dy kombe. Kombet krijojnë shtete dhe jo anësjellta, e kundërta. Kosova pra ka një kontribut vendimtar për pavarësinë e Shqipërisë, por siç është shprehur edhe kryeministri Berisha, kremtimet për 100 vjetorin fillojnë me lidhjen shqiptare të Prizrenit, si kohë. Pra, kur për herë të parë ne dalim me një vetdije dhe vullnet politik dhe përfundojnë me pavarësinë e Kosovës, kur përmbushet e drejta jonë historike për të qenë zot në shtëpinë tonë. Dhe nuk do jetë thjesht kujtim dhe vlerësim për të kaluarën, për ngjarjet që i takojnë 100 dhe më shumë viteve, por edhe ngjarjet që kanë ndodhur në Kosovë. Për pavarësinë janë ngjarje që në të njëjtën kohë shkojnë në të njëjtën drejtim, pra duhet të nderojmë dhe të kujtojmë edhe figura të kohëve të fundit, por është shumë e rëndësishme, ne duhet të shikojmë edhe përpara. Ky 100 vjetor nuk është vetëm për të kremtuar të kaluarën, ngjarjet që na sollën deri këtu, por duhet të shikojmë edhe përpara dhe për këtë arsye në takimin që pata me ministrin e diasporës, zotin Makolli, Ibrahim Makolli, cilën më ka vizituar dhe në Tiranë, pra ka kryer vizitën e tij zyrtare para 3 muajsh, ne duhet të shikojmë përpara për të krijuar një lidhje me diasporën tonë. Jemi një vend që kemi një zhvillim specifik, ku të paktën gjysma e kombit, mos më shumë, të paktën gjysma e kombit është jashtë hapësirës territoriale ku shqiptarët jetojnë në Ballkan, pra jo vetëm Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, gjysma e kombit jeton në Europë, vendet e Bashkimit Evropian, Amerikën e Veriut, në Turqi dhe në vende tjera, nëse brezi i parë e ruan lidhjen e fortë emocionale, shpirtërore. I dyti, patjetër që do e zbehi. Atë ne nuk mund ta humbim këtë pjesë të rëndësishme të kombit tonë, është e rëndësishme për ne, është e rëndësishme për ata. Dhe një mënyrë për ta mbajtur këtë lidhje është arti dhe kultura. Kosova është përpara nesh, jo thjesht se ka krijuar një ministri, se kjo është një zgjidhje organizative, ministri, drejtori, por sepse po hidh të hapat për të hartuar një strategji dhe për të hapur zyrat e përfaqësimit kulturor. Por me të drejtë, siç ram dakord në bisedë, por edhe ata ishin plotësisht dakord që këto zyra nuk mund të jenë të jashtme. Në diasporë nuk ka kufi. Nëse janë shqiptarë që kanë emigruar nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, Malizi, në emigracion kudo që janë, në Itali, në Zvicër, në Amerikë, janë shqiptarë. Atëherë ne nuk mund të shkojmë me zyrën me Institutin e Kulturës dhe zyrën përfaqësimit nga Tirana, pastaj nga Prishtina, nuk ka kuptim. Kjo do ishte e dëmshme, do ishte absurde. Por më tepër që ne jemi një hap përpara sepse dhe përfaqësimi diplomatik në disa vende po e bëjmë të përbashkët. Për çështjet konsullore shumë saktë ne po hedhim hapat përbashkët. Për një mirë arsye, është e njëjta diasporë, nuk ka kufi që i ndan, por edhe për të racionalizuar mbështetjen, prurjet artistike, mbështetjen financiare, këto zyra duhet të jenë të përbashkëta. Ky është hapi që ne do e hedhim bashkërisht me Kosovën. Dhe sidomos merr më tepër rëndësi sepse ndodh në 100 vjetorin e pavarësisë. Për shkak të 100 vjetorit të pavarësisë, ka lindur dhe një terminologji e re, turizmi patriotik. Janë agjenci të ndryshme të cilat po i kërkojnë madje dhe Ministrisë së Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve një agjendë të qartë aktivitetesh me qëllim që të adresojnë një numër të madh shqiptarësh, tashmë jetojnë dhe në diasporë siç u shprehët ju, për të ardhur dhe për të përfituar nga festimet e kësaj periudhe. Sa po ndihmoheni reciprokisht në këtë moment? Turizmi patriotik është referuar zakonisht prurjeve të ardhjen, vizitat që i bëhet Shqipërisë nga shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë, Malizi. Në fakt ato janë turistë, vinë për patriotizëm, vinë për arsye të tjera, janë turistë. Po ky 100 vjetori i pavarësisë mund të konsiderohet. Gjatë këtij viti, patjetër vizitat do jenë më të shumta. Mendoj që me bërjen publike të kalendarit gjatë muajit të shkurt, me datë 10 shkurt, ne do finalizojmë të gjitha ngjarjet kryesore. Më pas, shumë qytetarë shqiptarë që kanë dëshirë të bëjnë pjesë e kësaj atmosfere, e këtij shpirti festiv, kremtues, do kemë mundësi që të njihen për aktivitetet që do kryen në Vlorë, në Tiranë, në Shkodër,
në Tetov, në Prishtinë dhe kështu me radhë. Në qendrat kryesore shqiptare. Meqense hym tek turizmi krejt natyrshëm, duke marrë spunton nga ky fakt. Ju bët edhe bilancin e arritjeve për 2011 pak ditë më parë, zoti ministër, dhe datë një shifër jashtëzakonisht pozitive të rritjes numrit të turistëve, rritur me 18% mos gaboj. Shumë, 18.7%. 18.7%. Një shifër shumë e madhe, e cila nga njëra anë na bën të ndihemi mirë, por nga ana tjetër shtron disa pikpyetje të rëndësishme. E para, nëse kanë qenë turistë të cilët e kanë përftuar me ikjen nevojën e rikthimit në Shqipëri, pra sa ne mund t'i rimarrim sërish, dhe sa prej tyre janë turistë jo thjesht shqiptar që vinë edhe të pjesës diasporës që me të drejtë cilësojmë turist, por edhe të tjerë të huaj që vinë vizitojnë Shqipërinë. Shumë saktë. Në 4 milion përfshihen të gjithë vizitorët që vinë në Shqipëri nga 1 janari 2011, 31 dhjetor 2011, pra të gjithë që vizitojnë. Çdo person që futet në territorin e Republikës Shqipërisë, konsumon, harxhon karburant, do marrë shërbime të ndryshme. Nëse nuk banon Shqipëri ose nuk ka të afërm, do flej diku në një hotel. Pra gjithë shërbimet, transporti, shërbime bankare, gjithë shka që ai bën janë shpenzime. Dhe këto shpenzime janë shpenzime që i vinë ekonomisë nga vizita që ai bën. Pra janë të gjithë turistë. Arsyet e vizitës më pasaj janë të ndryshme. 4 milion dahet rreth 4 milion dahet në këtë mënyrë. Kemi 2.7 milion që janë vizitorë jo qytetarë shqiptarë. Pra nga Kosova, Maqedonia, Greqia, Italia, Gjermania, Amerika, Zvicra dhe me radhë. 2.7 milion. Ku 43%, rreth 40% e përbëjnë shqiptarët nga Kosova. 1.2 milion janë qytetarë shqiptarë që kanë pasaport shqiptare, por tashmë janë rezident në vendet ndryshme Bashkimit Evropian dhe të Amerikës së Veriut. Edhe këta janë turistë, sepse vinë në Shqipëri. Ne kemi parë radhët që bëhen në kufi për festat ndryshme, verës, dimrit, pashkët, bajramin, rritja e numrit të trageteve gjatë kësaj periudhe, pra tregon që ka një fluks që vjen gjatë periudhave të pushimeve apo festive, dhe largohet. Këta janë turistë, kanë pasaportën shqiptare, por për vite 20, 15, 10 vjet janë rezident në Itali, në Gjermani, në Amerikë, dhe vinë edhe këta janë turistë. Pra 2.7 milion që janë qytetarë jo shqiptarë, me 1.2 milion që janë qytetarë shqiptarë, bëjnë 4 milion. Arsyet e vizitës janë patjetër të shmadhen me të afërmit e tyre, arsye biznesi, arsye shëndetësore, janë me mira, qytetarët shqiptarë që vinë për të rregulluar dhëmbët në Shqipëri. Nuk e bëjnë sepse ka një diferencë shumë të madhe, të pakrahasueshme, për të bërë për të njëjtën gjë, për të marrë të njëjtin shërbim në Itali, në vende të tjera se sa në Shqipëri. Shpërzuar si turizmi shëndetësor. Madje ka dhe të huaj italian, shtetas italian, jo shqiptarë që janë rezident në Itali, që vinë për të marrë të njëjtin shërbim tu, për të marrë shërbimin në klinikat tona dentare. Të dhënat nuk deklarohen për arsye klinikat për shumë arsye mund të nuk kanë interes ta bëjnë. Por është një fluks i vazhdueshëm për shkak të të njohurve tyre shqiptarë që bëjnë këtë gjë, kanë filluar të vinë dhe me kohën e qëndrimit në Shqipëri kalojnë dhe pushime, marrin dhe këtë shërbim dentar dhe përsëri mbetet çmimi shumë herë më i lirë se sa do. Pra arsyet që vinë në Shqipëri janë të ndryshme, mund të jenë biznesi, të shikosh të afërmit e tu dhe pushimet me filta. Numri i të huajve nga Europa perëndimore dhe Amerika ka një rritje të ndjeshme nga viti në vit. Shifrat për të gjithë vitin, për shembull të qytetarëve gjerman shkojnë në 33%, që janë rritur nga një vit më parë. Ka një rritje të ndjeshme qytetarëve nga Zvicra, krahasuar një vit më parë. Flasim qytetarë gjerman janë mbi 70.000 qytetarë në vit që kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit 2011. Destinacioni i turizmit të tyre, kemi të dhëna, janë pak specifike, po... Po, ne nuk kemi të dhëna... Ku destinohen përgjithësi? Çfarë përqen, çfarë lloj turizmi? Çfarë ne kemi me saktësi 100%? Është pika e hyrjes, pika e daljes, cilat pika janë më shumë të frekuentuara. Për shembull, Murriqani kthehet në pikën e dytë më të rëndësishme në Shqipëri gjatë kohës verës. Është e vështirë të ndjekim se ku flen, sepse nuk e kemi të ngritur sistemin dhe hotelet duke qenë të vogla nuk raportojnë shërbim për disa muaj të vitit, pastaj mbyllen, por zonat tona malore janë zona, për shembull Thethi, Valbona dhe disa destinacione të tjera zona që shumë preferuara. Janë preferuara, ka një numër të konsiderueshëm operatorësh turistik nga Gjermania,
që marrin turistë dhe i sillen këto zona. E njëjta gjë me turistë çek, anglez, turistët që vinë nga Britania e Madhe, një numër i konsiderueshëm i tyre shkon Butrind për shkak të reklamës që është bërë, promovimit. Butrinti është një farë mënyre është këtyrë në portën hyrëse në simbolin e njohjes Shqipërisë. Për shkak të tagazhimit vinë nga Korfuzi dhe kanë pjesë të guidës. Pra mund të jenë vizita një ditore ose mund të jenë edhe me net qëndrimi, po të dhënat të plota të sakta që janë shumë të rëndësishme më pas për të ndërtuar një strategji nuk janë ende të ngritura. Në këtë prizëm, numri i turistëve është një tregues, po treguesi vërtet i kontributit që turizmi si sektor jep në ekonominë shqiptare matet me të ardhurat. Shifrat që ne kemi për të ardhurat nga turizmi, sa të besueshme dhe sa të disponueshme janë? Në radhë parë, çdo turist që vjen shpenzon. Dhe ne jemi një vend i panjohur. Nuk ka vend tjetër në Europë që të jetë i panjohur si që jemi ne, në përmasa të paimagjinueshme. Izolimi është burimi kryesor. Kur nuk na njohin dhe fshihen ta në italianët, imagjinoni për tjerët. Pra, çdo vizitë ka vlerën e vet sepse njihet dhe shpërndan fjalën e mirë për vendin. Të dhënat në mënyrë të saktë dalin nga Banka e Shqipërisë pas një periudhe rreth 6 mujore. Pra në mesin e si vje, diku nga Themin, më falni, nga muaj maj qershor, Banka e Shqipërisë bën për llogaritjet e saj, sipas formulave që kanë me Institutin e Statistikave dhe nxjerr një shifër të ardhur nga turizmi. Ka nevojë për të përmirësuar këto dhëna, janë për herë për llogaritje, për sa kohë ne nuk ndjekim dot se ku kanë fjetur, ne kemi shtëpi që jepen me qira, kemi hotele të vogla, të pa deklaruara, të pa regjistruara. Por e rëndësishme është një gjë, që të ardhurat vinë dhe shkojnë në xhepet e qytetarëve shqiptarë. Sa jemi taf ne ta ndjekim këtë, dhe sa taksa mundet nuk paguhen, kjo është një temë tjetër. Patjetër, qytetarët që shkojnë dhe kalojnë pushimet në Theth, Valbon dhe shumë zona tjera, jam sigurt që nuk paguhen, nuk është thelbi këtu evazioni fiskal, nuk është ky momenti, por për përqendrimin e tyre, për shërbimin që marrin, ushqimin që konsumojnë, këto janë të ardhur që shkojnë drejt për drejt në xhepet e qytetarëve. Pra, domethënë nuk ka rëndësi nëse janë nga biznesi formal apo informal. Patjetër, të ardhurat do përfundojnë në është rëndësishme që ne të kemi një panoramë të qartë. Ajo patjetër që do na ndihmonte më shumë. Jo vetëm po sepse kjo krijon dhe atë strategji për cilën ju folët zoti ministër, edhe perspektivën, kuadrin e nevojshëm. I referohem këtu dhe faktit që vuan Shqipëria nga problemet cilat turizmi mund ta çonin në tjetër nivel. Ju e shpreh vet, hotelet nuk kanë atë cilësi, nuk kemi hotele me 5 yje dhe një cilësie që mund të krahasohemi me. Janë shumë hotelet me 5 yje ose me shumë yje. Mund të umrohen me gishtat e një dore. Aq më tepër që me yllin abuzohet në Shqipëri si me shumë gjëra të tjera, është çështja e planifikimit territorit, e cila ndikon dhe ajo dukshëm në turizëm. Prandaj do unë pyetën kur ja bëra në krye të herës dhe tani mund ta përsëris dhe një herë tjetër, sa ju kemi dhënë shansin për rikthim këtyre turistëve, sa kemi prodhuar atë turistin e zakonshëm që preferon Shqipërinë, paktën për një periudhë kohe. Me gjithë problematikën. Jo, jemi po, shumë saktë. Ne duhet merremi me problematikën. Nuk ka justifikim që në Shqipëri të ketë plera të hedhura në çdo breglumi, mbas çdo kthese rrugë kombëtare. Pra, kjo është një peizazh i papranueshëm. Sa po ndoqëm, ne kishim një kronik të përgatitur në rrethet ndryshme të vendit, janë aty. Dëshiroj të përgëzoj për punën që ju bëni për ta është vënë lëvizje Ministria e Mjedisit nëpërmjet gjobave, kemi ndjekur që ka rritur ndjeshmërinë, gjoba që i shkojnë drejt për drejt kryetarit të bashkisë apo të komunës. Pra kjo është një sjellje që nuk mund të pranohet më. Një turist i huaj nuk mund ta pranojë atë peizazh të ndotur në atë mënyrë. E njëjta gjë planifikimi, kemi pjesë të vogla të Bregdetit tonë që janë dëmtuar nga ndërtime dhe zhvillime urbane të pa planifikuara mirë. Gjiri i Durrësit është një prej tyre. Dhe ne duhet planifikojmë që pjesa tjetër e Bregdetit, ku tani ka shkuar rrugët ose po shkojnë rrugët, po shkojnë ujësjellsat dhe ka mundësi të zhvillohen, nuk duhet ndjekën të njëjtin shembull. Dhe vetë frenimi është i vështirë nga ana ndërtuesve, duhet të jetë elementi rregullues, plani dhe elementi
disiplinues që është policia e inspektorati ndërtimit. Ndërkohë, zotë ministër, me qenë se e kërkova dhe më ndihmoi regjia në këtë rast, janë pamjet e kronikave që ne ndjekim për se takon dotjes mjedisit dhe plerave, që sigurisht janë një ballafaqim i menjëhershëm që kondenson edhe çdo lloj dëshire të mirë që mund të kenë dhe ata që kanë dëgjuar për Shqipërinë, të bën mos të kthesh më realisht. Kjo është ajo që ne shohim. Dhe enkas kronika këtë ka dashur të apelojë. Kjo është një situatë që duhet ndryshojë dhe mund të ndryshojë shpejt, por në lidhje me përvojën e turizëm, majtësa mund të informacion që mund të mbledhim, përvojën Shqipëri është pozitive. Për shkak se është një destinacion i panjohur, është një destinacion i ri dhe turistët kanë nevojë që të eksplorojnë destinacione të reja dhe Shqipëria ja ofron këtë shumë afër. Nuk jemi në një ishull paqësorit që duhet harxojnë lek dhe orë për të arritur, janë mes dhe, si shkojnë në Itali, si shkojnë në Greqi, ku kanë shkuar për vite dhe dekada, një hap më tej është Shqipëria. Pjesë e këtij atraksioni natyrisht që është trashëginia historike kulturore shqiptare. Shumë e drejtë. Ju paraqitët objektiva shumë të qartë lidhur me trashëgiminë kulturore për 2012-ën, mbrojtjen e monumenteve të kulturës, mbrojtjen e Dëshiroj të ndalim në dy prej tyre, rritjen e numrit të muzeve. Po. Ne duhet të rrisim ndjeshëm numrin e muzeve në Shqipëri. Qytetet tona janë shumë të varfra për muze dhe kemi mundësi që ta bëjmë këtë gjë. Shqipëria është e njohur për një pasuri shumë të madhe etnografike, çdo fshat, jo më çdo krahin, ka veshjet e tij, vallet, këngët, guzhinën, pra për shkak të një historie që dihet, një terreni të vështirë, mungesës komunikimit, identitetet lokale janë të forta dhe vinë me gjithë pasurinë që ka një identitet. Pra çdo qytet, çdo rreth, çdo krahin mund të ndërtojë muze etnografik. Shqipëria është shumë e pasur me pashë arkeologjike, me rënoja, kemi që nga periudha e hershme, neolitit, kemi antikitetin me rënojat ilire, helene, romake, pra muze arkeologjik mund ndërtohen në shumë rrethet vendit për shkak gjetjeve që janë, eksplorimeve që janë bërë. Pra duhet të rrisim ndjeshëm muzet. Pse janë të rëndësishëm muzet? Jo vetëm pse janë tempuj të identitetit tonë kombëtar, kush jemi ne? Dhe nëse përtojmë të lexojmë një libër, nuk na pëlqejnë librat, në një muze ne mund ta marrim njëjtën informacion, por në një mënyrë shumë të këndshme. Se muzeu nuk është aq i mërzitshëm siç është një libër, më interaktiv. Por nëse nuk jemi të ndjeshëm për këtë, muzet janë gjenerues të zhvillimit ekonomik. Në çfarë mënyre? Nëse një turist vjen në një qytet dhe qytetet tona, duke lënë Mënjan, Shkodër, Berat, Gjirokastër, Korç, edhe Kruja, nuk kanë shumë për të ofruar në ndërtimet urbane. Janë ndërtimet shëmtuara të kohës komunizmit. Ato rishtas, mos të përjashtojmë. Pra përveç këtyre qyteteve që kanë një trashëgimi si Berati, Gjirokastra, Shkodra, Korça, çfarë i ofrojmë në turistëve? Nëse nuk ka një muze, ai do marrë një shishe ujë në dorë, do bëjë një xhiro në qytet dhe do shkojnë në destinacionin tjetër. Do marrë autobusin, do shkojë në pikën tjetër. Nëse ka një muze, të paktën një muze, do shkojë ta shikojë, do harxojë 1 orë, gjysmore, 2 orë, në varësi të çfarë i ofron dhe sa e tërheq muzeu. Por çdo kohë e shpenzuar është jo vetëm bileta e muzeut, por nëse qëndron më gjatë qytet, do shpenzojë diçka, do haj drek. Nëse qyteti ka më shumë për të ofruar, mund të flejë një natë më shumë. Pra muzet janë arsye që turistët të shkojnë diku që mundet nuk do kishin arsye të shkonin dhe të qëndrojnë më gjatë. Dhe sa më gjatë qëndrojnë turistët, aq më shumë do shpenzojnë. Ministri, me të drejtë thatë krijimi i muzeve, e natyrisht edhe i monumenteve të tjera, sidomos mbrojtja atyre ekzistuese, sidomos mbrojtja atyre ekzistuese bëhet shumë e rëndësishme. Është marrë dhe një nismë fundit, në mos gaboj, nga Instituti i Monumenteve të Kulturës për dhënien me qerat rreth 40 kalave apo monumenteve të tjera të kulturës. Është një nismë me Ministrisë dhe Institutit, pra Instituti është pjesë e Ministrisë së Kulturës, për rihedzimin e monumenteve të kulturës. Çfarë keni cilësuar? Rihedzimin. Ç'do të thotë? Atëherë kemi shumë monumente të cilat sot nuk janë të vizitueshme. Një pjesa dërmuese qytetarëve nuk e din që ekzistojnë. T'ju marr 2 monumente për të cilat kemi një proces tashmë dhe jemi futur janë konkretizuar. Është Kalaja e Lexhës dhe Kalaja e Ndroqit. Po. Kalaja e Ndroqit është pjesë e një rrethi kalash, një numri kalash që rrethojnë Tiranën, janë rreth 10 kalash që rrethojnë Tiranën. Nuk ka rrugë që të shon Kalajën e Ndroqit. Janë shumë pak qytetarë që e dinë që ka një kala, është e pa vizitueshme, sepse nuk ka rrugë që të shon atje. Ka mbetur vetëm disa mure
në nivel 1 metër e pak, pasaj 2-3 plëmb. Pra, me kalimin e kohës, dimri, shirat, shkarja dheut dhe ajo që ka mbetur mund të humbet. Ky destinacion, duke e marrë dhe duke e zhvilluar, pra duke rijetëzuar, duke ngritur muret, patjetër duke bërë diferencimin ndërmjet murit që është gjetur dhe atij që ndërtohet. Por, çfarë është bërë me kalat? Se një pjesë e restauratorëve me drejt janë i përkasin, mund të them, nëse mund ta përdor të shprehje, se nuk është shprehje shkollës së vjetër, janë klasik, janë të ngurtë, dhe thonë, nëse e gjen në atë mënyrë, duhet ta ruash në atë mënyrë, në një farë mënyrë. Po çfarë ka ndodhur me kalat? Për prekur autenticitetin. A janë shkatruar dhe rindërtuar në shekuj? Se kalat kanë qenë vende mbrojtje, fortesa, ku janë kryer betejë, luftra. Nëse themelet mund të jenë në kohën romake, antikitetit, muret janë të kohës otomane, bizantine otomane. Pra tregon që një kalar shkatruar, rindërtuar. Pra ne mund të marrim ato gur që gjenden aty, ose nga gurorja ku janë marrë gurët që është ndërtuar, dhe ringrihet muri. Bëhet pak më monumenti fillon dhe rikthehet pak, duke ruajtur dallimin me pjesën tjetër. Hapet një muze, krijohet një pikë shërbimi, restorant, bar. Pra, po menaxhimin kush e bën në këtë rast? Menaxhimin do e bëj si përmarrësi individi, fondacioni që merr me qira, fiton do jetë një... Për sa vite? Nuk është përsaktuar ende, po do jetë individuale secila? Ne do dalim publikisht me një listë monumentesh dhe shpresojmë që të ketë interes dhe besojmë që do ketë interes dhe më pas ai që ofron projektin më të mirë për ruajtjen, për rihetëzimin, periudat e qiras duhet të jenë të gjata që të justifikojnë investimet, si investimet do jenë tilla që... Debati që është hapur në këtë rast, dhe kam ndjekur dhe në media, është një lloj droje që ekziston për faktin se ka disa eksperjenca jo aq pozitive, ku është lënë privatit në dorë një gjë e tillë, ku pikërisht në muze janë bërë aktivitete të ndryshme tregtare që ja kanë humbur parkut, monumentit apo muzeut në këtë rast edhe vlerën e tij identitare. Sa garantues mund të jetë shteti në këtë rast që kushdo privat që mund ta marrë në dorë do t'ia ruaj vlerën identitare, historike dhe kulturore? Shumë saktë. Është mirë që ka një debat dhe unë kam ndjekur në faqet e gazetave mbas shpalljes së kësaj nisme nga ne, pati artikuj shumë mirë që ka tillë, është shumë gjë e mirë që ka dhe rezerva, sepse duke pas debat krijohet një mbrojtje më e madhe, një vedije më e madhe, por ne nuk po bëjmë asgjë të re. Këtë gjë e kanë bërë dhe vende të tjera. E para, madje në një, të jap një shembull. Në një nga studimet që është bërë nga UNESCO për menaxhimin e paqeve ekologjike, Apollonin, Antigonen dhe tjerat, për këto merren si shembull, autori që është një studiues italian, pra njëri me përvojë në menaxhimin e paqeve në Itali, ka bërë një studim për paqet tona, thotë që shumë paqe në Itali janë kritikuar për një farë mënyrë zbeje të elementit arkeologjik dhe mbushjes së parkut me elementin tregtar në Itali. Pra, njerëzit duan që monumentet e tyre mos jenë thjesht shpenzues të fondeve për të mirëmbajtur, sepse ato do kërkojnë në mënyrë vazhdueshme fonde. Por duhet të gjenerojnë për komunitetet ku janë, dhe për veten e tyre për të mirëmbajtur, por dhe për komunitetet ku janë. Po nuk ka atë vetëdije individi privat me shtetin në këtë rast, sepse ky është një shqetësim për paqen në Itali që po mbizotrojnë elementet tregtare, komercial. Tani, ne nuk kemi mundësi, siç nuk kanë në vende të tjera, që këtë trashëgimi të madhe kulturore ta mirëmbajmë me buxhetin tonë, shumë i vogël, duke sjell fonde private, fondacioneve të individëve të sipërmarrjeve, ne hapim një mundësi tjetër dhe e kemi të gjithë mundësinë që ne t'i kontrollojmë. Janë të gjithë filtrat e domosdoshëm për t'i kontrolluar, për të mos abuzuar, se janë marrë dhe raste konkrete, nuk po të përmend me emra, po kala po ka pasur... Është kala e Petrelës, e Lëkursit. Po që janë përmendur dhe si eksperiencë të mira nga ata që janë ekspertë. Ne mund të shikojmë mbrapa dhe kemi avantazhin që të përmirësojmë çfarë nuk është bërë mirë. E dyta të gjitha këto mbështetja ligjore, filtrat nga ku kalon, monitorimi, kontrata mbi të cilën dalin përgjegjësi dhe drejtat. Patjetër kontrata do jetë publike. Do presim dhe opinione për ta përmirësuar atë. Dhe nëse personi që e ka marrë nuk e ruan monumentin, por personi që e merr vetëm nëpërmjet monumentit do bëhet i njohur si destinacion turistik, ne kemi drejtë që ta ndalojmë, ta penalizojmë, ta ndërpresim kontratën e lidhur. Por do të jetë 100%, do ketë raste që do të jetë 100%
si thua shkalim tek privati, apo do të jetë një përqindje midis shtetit dhe privatit? Jo, shteti është ta quajë një partneritet publik-privat. Ku shteti, ku monumenti nuk mund... Se është me status shtetëror. Monumenti nuk privatizohet dhe nuk mund të privatizohet asnjëherë, por vetëm është në përdorim për një kohë të caktuar që do vendoset, një kohë që të justifikojë investimin që bëhet, se nëse je për pak vite, askush nuk do investojë më pas për ta mirëmbajtur një kala. Edhe diçka të fundit. Kalat kanë qenë vende të gjalla me jetë, ku njerëzit janë ushqyer, kanë fjetur, kanë qëndruar ushtrit. Nuk mund të sot themi pse do ketë një restorant një kala, sepse aty kanë qëndruar ushtarë që janë ushqyer, që kanë fjetur. Po s'është ky problemi, sepse edhe kur ngjitesh në një kala do të pish një gotë ujë, patjetër, do të... Pra, në kalan e Lezhës nuk ka pasur rrugë, po e ndërton Bashkia e Lezhës me fondet edhe qeverisë qendrore. Nëse shkoj atje, nuk patjetër pamja është e mrekullueshme, nga kala e Lezhës, e bregu të detit, lagunave, drinit, ama nuk isha asnjë shërbim, çfarë do bënte një turist nëse shkonte atje? Asgjë. Do bënte 2 fotografi dhe do largohej. Zotë ministër, ju jeni i qetë që gjithsesi do të jenë në dorë të sigurt. Domethënë në asnjë rast nuk mund të jetë... Ne do sigurohemi që... Nuk mund të ketë abuzivizëm tek njerëzit që ta marrin në dorë, si thua menaxhimin e saj. Sot pra ka kala që nuk dihet që ekzistojnë. Ka muret kalash të cilat kanë filluar të humbin atë drejtim, pra mund të rrezikohen që të shemben dhe duhen fonde për të mirëmbajtur, dhe nuk është e lehtë. Dhe nuk janë investim i një viti dhe edhe shtëpinë ku ne jetojmë, mbas kaq kohësh duhet ta rilyejmë, duhet ta risavotojmë, duhet të bëjmë diçka kundër lagështirës në një shtëpi ku jetohet. Imagjinoni monumente 2000 vjeçare, të cilat koha bën të vetën, edhe bari që fillon del fillon e plasërit. Patjetër. Pra duhet, nuk mund ta bëjmë me fonde shtetërore. Kjo është një nismë që në radhë parë bëhet për të ruajtur monumentet, në radhë dytë për t'i kthyer ato në destinacione turistike, për gjeneruar të ardhur. Zotë ministër, po përfitoj nga rasti në këto pak minuta të mbetura, rreth 5 minuta, shfrytëzoj të dimensionin tjetër tuaj si kryetari i Partisë Demokratike për Tiranën dhe deputeti i Partisë Demokratike për pjesën politike. Do po i referohem asaj që ka konsumuar më tepër këtë javë. Sot Partia Demokratike përsëri ka dalë me një deklaratë duke cilësuar spekulime, ato që zonja Ina Rama ka bërë në emision në opinion me gazetarin Blendi Fevziu mbi ekspertizën e FBI-s. Pse akuzoni për spekulim në këtë rast? Unë mendoj që është e rëndësishme ta shikojmë më gjerë dhe të shikojmë që për fatin tonë të keq, prokuroria në mënyrë qëndrueshme është kthyer në një instrument politik në duart të opozitës. Dhe këtë e ka treguar në shumë ngjarje, shumë herë, pra nuk është më një koincidencë, nuk është një rast izoluar, por kemi të bëjmë me një qëndrim të vazhdueshëm për shumë ngjarje. Edhe për para vitit 2009, për para zgjedhjeve të vitit 2009, edhe tani. Mund të marr historinë e videos me ta prifti, sepse aty nisi gjithçka për 21 janarin, po edhe vetë ngjarjen. Do të shikojmë që kemi në të dyja rastet një përdorim të qartë të prokurorisë për të arritur qëllime politike. Në rastin e videos me ta prifti, Parlamentit i kërkua heqja e imunitetit të zotit Meta, në bazë të disa fakteve që ishin filmuar, ishin gjendeshin, doli më tej nga kontrolli i ekspertëve tuaj, edhe shqiptar, që materiali nuk është origjinal, pra nuk gjendet materiali origjinal, është material i regjistruar, në cilin ka ndërhyrje, janë bërë një sër ndërhyrjesh, ka ndërprerje, dhe ka pjesë në cilat nuk dëgjohet. Dhe zonja Rama dhe vetë e pohoi që nuk dëgjohet. Pra, çfarë është bërë? Kur çdo material janë dhënë titra për të ngulitur, për të manipuluar opinionin publik, për të ngulitur mendet tona që bëhet fjalë për këto gjëra, më pas ato gjëra nuk dëgjohen, për janë vendosur sipas interesit caktuar. Atëherë si u kërkua fillimi një hetimi, heqja e imunitetit, në bazë provave që nuk ekzistonin, sepse gjykata tha, provat çështja nuk ekziston. Jo nuk e hetoj, e hetova dhe nuk rezulton të ketë fakti. Elementi parë. Elementi dytë, me ekspertimin që bëri, pra me punën që bëri eksperti amerikan, u rigjet, u risolt, u rimor, një video e dytë që ishe fshirë, po gjende në aparatin e dhënë, ku ishe zoti Prifti me zëvendësin e tij. Ajo çështje është gjetur në të njëjtën kohë, është në të njëjtën kohë, pra, si çështja e zotit Meta. Pse për një çështje ne kemi
procesin përfunduar me një vendim gjykate, por tjetër procesi e hetimit është në hapet e tij të parë. Pse ky diferencim? E dyta, për 21 janarin, për fatin ton të mirë dhe të keq, po në këtë rast për fatin ton të mirë, 21 janari është konsumuar publikisht, që në deklaratat e krevër më të lartë të opozitës, të zotit Rama, të figurave të tjera të Partisë Socialiste, të kryetarëve të partive të tjera të koalicionit, shprehje që janë përdorur për të nxitur se si do silleshin qytetarët, aksionit derë më derë për të nxjerrë qytetarët për të marrë pjesë në këtë protestë. Organizim në 20 janarit duke sjellë autobuza, u krijuan disa pika ku qytetarët u grumbulluan, nuk erdhën vetë, u grumbulluan në disa pika të qytetit dhe u drejtuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë. Gjithçka ka qenë organizuar nga fillimi deri në fund me deklarata që gjithkush, kushdo që mund të japësh, të lëndë në kuptojnë dhunë, përdorim dhune, dhe me një protestë. Deklarata politike që së zonja Rama, të cilat nuk mund shërbenin. Deklarata politike është që qeveria është e korruptuar, qeveria është e paaft, po jo deklarata cilat thonë që do japim të shtyrën e fundit, do i kesh të dera. Zoti Rama, në një intervistë që ka dhënë në opinion në emisionin e Top Channelit, ka thënë që nëse e perifrazoj se ka kaluar kohë, Sali Berisha do hecin mbi të vdekur, një natë përpara, pra diçka e tillë. Këto janë të gjithë shprehje, deklaratat e zotit Ngjela, të zotit Gjinushi, zotit Truçi në kuvend, në seancën e kuvendit përpara 21 janarit, kur tha që do i kishte dera. Por jo, këto janë prova të dukshme, po të njëjtin pretendim ka dhe Edi Rama, që provat aktuale që ka prokuroria janë gjithaj gozhduese. Pra, deklaratat për të nxitur dhunë, ne nuk do e ndalojmë, populli do na tejkalojnë ne, për çfarë tejkalimi bëj fjalë. Po populli nuk doli vetë, i shkovi trokitet derë në derë, shpërndave fletë, vetë kryetari i opozitës, vetë deputetët, morën autobus, paguan njerëz që të vinin, i organizuan se si të vinin nga pikat ndryshme qytetit, dhe në një moment caktuar protestat del jashtë kontrollit, pa nisur, po hesnin bashkarisht dhe pastaj shkëputet falanga e parë, por patë një moment qetësie, protesta, nëse rikthehemi. Pse nuk do hyri kryetari i opozitës, t'u drejtonte turmës që i doli jashtë kontrollit për qetësi, se nuk ishte ky qëllimi, nuk bëri asgjë. Po kjo është një ranë e medaljes. Jemi përsëri tek organizatorët. Kjo është një anë e konsumuar publikisht dhe kemi një protestë jo e kryer nga grupe antiglobaliste, siç kemi parë në vende të ndryshme, që mund bëhet te rruga e Durrësit, te rruga e Kavajës. Kemi protestë që sulmon kryeministrinë, Këshillin e Ministrave, një protestë që ndryshe nga vende të tjera ku e bëjnë grupe të ndryshme studentore, sindikata, grupe radikale, këtu drejtohen nga opozita. Ishte kryetari i opozitës në qendër protestës me të gjithë drejtuesit e tjerë. Dhe çfarë ndodh më tej? Thyet dera kryeministrisë. Çfarë është kjo? Thyesh derën e kryeministrisë. Dhe mos harrojmë, nuk po flasim për Sloveninë, nuk po flasim për Suedinë, po flasim për Shqipërinë, një vend ku kryeministria është sulmuar, ka një historik të rrëzimit të këtij institucioni. Pra, gjithçka merret parasysh, asgjë nuk nxirret jashtë kontekstit. Në këtë vend ne e dimë, në këtë histori 20 vjeçare, që institucioni qendror është sulmuar dhe ne e dimë çfarë ka ndodhur më pas, anarki, të vrarë, biznesa shkatruara dhe një vend që është dashur vite, kohë për të rimarrë veten. Kjo ndodhi me 21 janar. U sulmua kryeministria me një protestë organizuar politikisht, u rrëzua dera. Njerëz që thonin hajdeni të futemi, janë pamje, bëni me dorë. U përdor një makinë për të rrëzuar postbllokun e dytë. Çfarë është gjitha kjo? Ku donin të shkonin këto njerëz? Rrëzuan derën e parë, erdhi postbloku i dytë, përdorin një makinë për të rrëzuar postbllokun e dytë, nuk e arritën. Dhe njerëz ishin futur brenda dhe bënin me dorë që të futemi brenda. Çfarë është kjo? Ku donin të shkonin? Brenda kryeministrisë ishte kryeministri me të gjithë personelin e kryeministrisë. Zoti Bumci, çfarë donin të arrinin? Pra deklaratat për dhunë. Deklaratat e bëra nga zoti Rama dhe drejtuesit e tjerë të opozitës. Paralajmërimi i bërë nga ambasada amerikane një ditë përpara. Një ditë përpara protestës. Nuk mos e harrojmë, është një deklaratë shumë e qartë e ambasadorit amerikan. Zoti Bumci, sepse këto janë fakte të ditura. Atëherë. Janë të ditura. Pyetja ime dhe sjellja përballë këtyre fakteve publike. Pra, për fatin e keq, ne ishte një tragjedi, u godit institucioni, por jo vetëm kryeministria.
atë ditë është goditur siguria e gjithë secilit prej ne. Nga Vremoshi në Konispol ka qenë në rrezik siguria jonë, se nëse atë ditë kryeministria nuk do të qëndronte, ky institucion kushtetues, institucioni më i rëndësishëm mbas kuvendit, por për nga aspekti që është ekzekutiv është më i rëndësishmi. Do rrëzoj, pra nuk do kishte më integritetin e vet që duhet ketë pra ky institucion, askush nuk do kishte më siguri në shtëpinë e tij, do kishte siguri në biznesin e tij për të çuar fëmijët në shkollë. Se nëse policia nëse forcat e rendit nuk mbrojnë dot këshillin e ministrave, si mund të mbrojnë shtëpinë tuaj, shtëpinë time, shtëpinë e dikujt në Vermosh, në Konispol dhe ku do në Shqipëri. Ne të nesërmen do ishim në një Shqipëri tjetër. Këtu është këndvështrimi i opozitës. Duhet të rikthehemi pak, duhet të rikthehemi pak. Nuk kemi kohë të rikthehemi. Jo, 10 sekonda. Vetëm një fjali. Si ishte Tirana ato ditë, një javë më pas, ku në shumë shkolla dhe kopshte nuk kanë pranuar fëmijët ditë premte. Bankat e mbyllur para kohe, lokalet kanë qenë bosh. Le të rikthehemi një vit më parë, çfarë atmosfere mbizotronte? Terrori. Tirana ka qenë terror. Por kryeministria qëndroi për të qëndruar rendi kushtetues, sigurisht çdo qytetari. Nëse ka pas të kalim forse, kjo hetohet, por prokuroria është kthyer, ne kemi thënë që në fillim, që duhet hetohet patjetër gjithçka, por fillohet me organizimin, se pa organizimin dhe sulmin e dhunshëm ndaj kryeministrisë, pa frymëzimin e këtij organizimi. Tashmë ka nisur prokuroria. Tashmë ka nisur mbas një viti, pse duhet prisë një vit, zonja Rama? Po çfarë duhet prisë një vit? Kemi hyrë në një terren që do të kërkonte edhe një bised mbi këtë që kemi zhvilluar. Unë në fakt andaj ju pyeta për ato elementë që ju i konsideroni si spekulativ nga prokurorët e përgjithshme me këtë deklaratë, megjithatë hetimi po kryhet, do të flas drejtësia dhe më pas kam përshtypjen që kur drejtësia flet politika. Përdorimi i fjalës vrasje nuk mund hetohet. Jo, nuk kemi kohë. Patjetër. Nuk kemi kohë. Kështu që në këtë rast po lëm drejtësinë të flasë dhe politika bëj vetëm deklaratat politike. Zotë BUMCI, unë ju falenderoj për prezencën, për analizën që bëm dhe në cilësinë tuaj të angazhimit si ministër, por edhe si deputet i Partisë Demokratike. Ju uroj punë të mbarë dhe për këtë vit, meqense është ardhja e parë në sotën e BC News për 2012. Nderuar teleshikues, me zotin BUMCI ne përmbyllim dhe këtë hapësirë informative që kemi ndarë së bashku. Ju ftoj të qëndroni në shoqërinë e kanalit tonë informativ në orën 21 me tituj të tjerë informacionesh, ngjarje të shumta, të tjera që kanë ndodhur ishtes në strishën portokalli, keni marrë dhe lajmin e orës fundit. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar dhe një fillim jave sa më të mbar. Mirupafshim.